E falenderojmë Allahun fuqi plot, sa jashtë i vetëmi që meriton falenderim. A jashtë i pari pa fillim, ashtë i fundit i pa mbarim. E falenderojmë Zotin Dhul Gjelal, i cili na furnizon në çdo ditë dhe në çdo natë. E falenderojmë Zotin fuqi plot, për çdo të mirë që na i ka dhuru. E si kur të fillojmë me i numru, asnjëri nga ne nuk ka mundësi me i numru dhuntit e shumëta që na i ka dhuru. Me theks të veçantë e falenderojmë që kam bjellë dhe instalu në gjokë sa ton imanin e pastërt për të. Iman që jep shije jetës ton, punës veprimtaris ton, dynjas ton, e jemi të bindur se do t'i jep edhe ahiretit gjennetit ton që e synojmë. Falenderojmë Zotin Dhul Gjelal që i mbushi koka tona me mendime të pastërta, pozitive, progresive, për këtë botë dhe për botën tjetër. E falenderojmë Zotin Dhul Gjelal që na i mbushi zemrat për plot dashuri, respekt, mirëkuptim, humanizëm, falje, tolerancë. E falenderojmë Zotin Dhul Gjelal që na dhuroi prind, që na dhuroi bashkëshorte, që na dhuroi evlad, e që na furnizon në çdo ditë dhe në çdo natë, edhe kur ndoshta shpesh nuk jemi dhe aq meritor. Përshëndetjet, selamat qofshin për të dashurin e Allahut, për të dërguarin e Tij, për mësuesin e Këtij nën qielli, për doktorin e zemrave tona, për ambasadorin e kësaj toke, për Muhammed Mustafan, njeriu më paqësor të gjitha kohërave. Të dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, në mungesë të energjisë elektrike, neve po mundohëm pak të ngritë mizë, mirë po zëri ynë nuk do të mund të arritë ata të cilët janë në obor jashtë. Mirë po dhash Zoti Dhul Gjelal që në momente të këtila të kemi edhe energji, sepse neve punojmë për këto momente. Ky zë duhet të ndëgjohet, duhet të përqohet, dhe asnjë zë i hajrit nuk guxon të pengohet. Dashurit e mi, në ligjëratat tona që i mbajmë, në këto mimbere që hipim për çdo gjumë, nuk themi asgjë dhe nuk kemi asnjë qëllim tjetër pos qëllimin për ta kënaqur të madhin Allah Dhul Gjelal dhe për të dhënë një kontribut masës së gjërë që ka nevojë. Ne jemi përgjegjës të shoqërisë. Ne vim këtu, jetojmë këtu për të dhënë një mesazh sa më të bukur, sa më të pastër dhe sa më të nevojshëm. Jemi njerëz që kemi përgjegjësi mbi shpatullat tona, sepse Zoti na ka dërguar në këtë botë për të dhënë vlera dhe për t'i promovuar ato. Jemi të atillë që në atë që na ka dhuru Zoti, përpiqemi në vazhdimësi me ndamet të tjerët, se dimi e besojmë dhe e vlerësojmë, e kemë synim misjan e pasjan që i lumtur nuk mund të bëhem vetëm on, po i lumtur bëhem on kur të tjerët i lumturaj dhe kur të tjerët i shoft të lumtur. Vetëm atëherë e arrin kulmin e lumturisë ti që e bartë dhe e ke atë lumturi. Mundohem që njerëzve të afrojmë kuptimin real të kësoj jete, thelbin, bazamentin e kësoj jete. Mundohem që njerëzve të ju afrojmë dhe të ju tregojmë dhe sqarojmë rolin kryesor dhe rolin real që e kemi si besimtar në këtë botë. Po mundohem të bëjmë një gjë të qartë se cili është kapitali më i madh i yni. Cili është kapitali më i madh i yni që e bartmi? Çdo gjë të nderuar vëllezër dhe motra merr vlerën në bazë të qëllimit që është kriju. Makina jon e ka vlerën për qëllimin që është kriju. Telefoni ynë që e bartmi në xhep
e ka vlerën për atë që është kriju. Çdo gjë në botë e ka vlerën në bazë të qëllimit që e bart. Problemi është kur humbet dhe devijohet qëllimi i krijimit. Aty fillon problematika e madhe. Nuk do të depërton telefoni dhe nuk do të përdoret kur njerë telefoni për të folur me njerëzit që janë largë. Në momentet kur nuk dihet vlera dhe qëllimi për çka është krijuar telefon, nuk do të përdoret shoku për t'ju bërë hajër njerëzve, por do të përdoret fatkeqësitë e njerëzve për t'u pasuruar njëri tjetri në kurrizin e asaj fatkeqësie që e ka kapluar tjetrin. Do të humbe ku i libri, po nuk u i kuptum qëllimet e jetës tonë. Sot po jetojmë në kohën ku njeriu po dojnë me ja humbë qëllimin për çka i ardh këtu. Gjithçka bëhet, flitet, organizohet, shkruhet, postohet e plasohet, vetëm e vetëm që njeriu me ja humbë qëllimin për çka është ardh këtu, me ja largu fokusin prej qiellorës. Dhe tash po bëhet përpjekje me të madhe me ja humbë fokusin të njeriu. Nuk ka vlerë njeriu, po ka vlerë me çka ka ardhë njeriu, çka vesh njeriu, sa para i ka në gjep njeriu, çfarë shtëpie dhe objekti posedon njeriu. Kjo është pesha dhe vlera e tij. Nuk ka peshë njeriu. Të dashurit e mi, njeriu ka ardhë në këtë botë për të bërë vlera, për të kriju vlera dhe për të paraqit vlera. Njeriu në këtë botë nuk ka ardhë për të bërë konkurencë me gjallësat e tjera për nga pasioni dhe për nga çturjet. Ne nuk duhet vepruar pa menduar, po duhet menduar e pastaj vepruar. Ne nuk duhet flasmi pa mendu, mirë po neve duhet mendojmë e pastaj të flasmi, se vetëm kur arsyen logjikën e shtim në funksion apo në funksionin e drejt, ne veprojmë drejt, ne flasmi drejt. Allahu Dhul Gjelal në Kur'an ka than: wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Kush ja kthejnë shpinën udhëzimit tim, ai do të ketë një jetë shumë të ngushtë. Fa inna lahu ma'ishatan danka, ka me bo një jetë shumë të rëndë. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, dhe kemi merrë ngjall botën tjetër të verbër. Tash njeriu do t'i thot Zotit: Rabbi, lima hashartani a'ma faqad kuntu basiran. O Zot, pse më ngjalle të verbër kur unë isha njeriu që kisha shiqim? Po i thaj ke Zoti: kadhalika atatka ayatuna fenesitëha, o këdhalik e ljo me tunësa. Neve t'i afrum gjitha mundësit, t'i paracitëm gjitha vlerat dhe virtytet, t'a dham odhëzimin ton, mirë po t'i e kesh përdore, nuk e menagjove drejt, e refuzove, e kundërshtove, e nënçmove, e përbaltove, jo vetëm që kemi më të rinjoll të verbër, për sëd t'i je i harum prej neve. Në atë moment, kur je i harrum nga Zoti, a shumë më e rëndë se sa me qenë i vërbum. Shumë më e rëndë se sa me qenë i vërbum. Të doshurit e mi, për disa ngjarje dhe veprime që i bën njeriu e që po e trazon opinionin publik, ky veprim i njeriut për Zotin e lumë, për Zotin e lumë, si kur kafshët, si kur hajvanati të kishte logik dhe të kishte goj për të fol, për të shprejhur, do të habitet njeriu shka do të ndëgjëj nga kofshët, nga insektët dhe nga shpenzët, se qëfar veprime boj njerëzit. Do të habitemi, por njeriu do të silët konform regullave të Zotit dhe të merë mësim edhe nga krijesat e tjera. Mos u mundo me i pasu të tjerët verbrisht.
mos u mundo me u barazu me të tjerët, si kur që mos të mundojnë thashëthon më të tjerëve dhe mos të apengoj suksesin tëndë nërskomzat e të tjerëve. Mirë, po ti dhe une dojmi mingjasu një shpendit që quat shqiponjë. Shqiponjën vetëm një shpend po i bëjke konkurencë dhe po e sulmojke. Vetëm një shpend, subhanallah, surra. Mirë, po shqiponja kur nuk po mirëke me të. Vesh një veprim po e bëjke. Po ngritke ma lartë. Edhe sora po i shkoj ke mbropa. E kjo ende po ngrit ke më lart. Ende po ngrit ke më lart. E kjo po e pëlsit ke kët ajeri, se kjo nuk është kriju për lart. Kjo është kriju për post. E dashurit e mi, mos ju ktheni përgjigje njerëzve, veç punoni, veç ngrituni, veç avancohuni. Ata kanë me plas, sepse nuk mujnë me i bo bau arritjeve dhe ngritjeve tua. Ata nuk janë kriju për me ngrit, ata janë kriju për me metën këto. Kështu që ti ngritu dhe avancohu. Dhe mos u mirë do thot me ata, njeriu duhet ta luaj rolin e këtill, si kur që duhet jetë pozitiv ndaj çdo njeriu tjetër. Do të merë shambull lule djelin. Lule djeli gjithmonë fityrën e katë këthym nga drita, nga rezët e djelit, nga djeli. Mirë po, në momente kur ka re, kur ka të reshura, kur ka mjegull, kur nuk ka dritë, çka bën? A thahët, a vyshkët, a e këthen kokën të poshtë? Jo, mirë po lule djeli njëra tjetërës, ja kthejnë fytyrën për një arsye, për t'i dhonë energji dhe dritë pozitive njëra tjetrës. Në momente të këtila mos u dëshprohuni, mirë po kthehuni fytyrë për fytyre dhe për krahnë njëni tjetrin, besoni që do t'avancomi dhe do të ngritemi. Të doshurit e mi, më pëlqyn tre nga dietarët më të mdhej të kësoj kohë moderne, nga shkencëtarët më të mëdhej të Amerikës, që e pranun tre profesor akademik islamin, e kur u pyeti pari, për çka e pranove islamin, tha për një arsye, për dashurin, për Muhammedin alayhi salam, për atë arsye e pranova dinin islam, tha si është e mundur, tha bota ka njoft lojtare futbolist nga më të ndryshëm, ka njoft artist nga më të ndryshëm, ka njoft filozof e politikaj e kryetar bërshtetas nga më të ndryshëm. Mirë po me vdekjen e tyre janë paku për krahësit e tyre dhe varezat, varët e tyre shumë paka po fare heq nuk vizitohen. Kurse ashtë i vetëmi Muhammedi që kalon aq gjurëm pozitive dhe aq dashuri të madhe të kënjerëzit, sa që mbrenda një vitit varrin e ti mësë pokti e vizitojnë 50 milion njerëz mbrenda një viti. I vetëmi njeri që asë një dit nuk ju ka paku foma dhe nuk kalon një moment pa ju përmen emni tina, edhe pse ka vdek para 1440 viteve. Dashuria që e ka njerëzit për këtë njeri, më ka shty për të ledzu dhe për të studiu dhe për të pranu islamin. Po ti i dyti për çka e pranove, tha, dashuria për profetin Muhammed a.s. në vendos shmërin e tina. Tha profeti kur filloj me i paracit vlerat, misionin e ti hynor, unë mbledhën të gjithë të pasurit dhe i than, po të bëjmë matë pasurin e Mekës, po të jopë mi vojza sa dush me umartu ti me to, dhe po të bëjmë të parin tonë. Mirë pa i refuzaj. A i refuzaj dhe ju tha, pa shamadhni në Zotit si kur djelin të ma vendosni në krohën e djaftë dhe hanë në krohën e majtë, për talon këtë vlerë hynore, dhe Allahi nuk e la, nuk e pranoj as një ofertë të juajën. I treti, tha dashuria për Muhammedin a.s. në menqurin që e ka përdorë,
23 vite ka qëndru si profet. Për 23 vite ka fol me fjallë të Allahot, me hadithe kutsi dhe me hadithe të ti profetike. Mirë po për 23 vite asë njëherë nuk është regjistru se ka bon gatrimin mes ajetit dhe hadithit kutsi apo hadithi sherifit, hadithit të vetë. Menquria e tina, dashuria e ti për Kur'anin, për thonjet profetike dhe për hadithet kutsi, më ka shty që unë e ta pranoj islamin. Të doshurit e mi, e unë e thash poshtë, jetimi më i madhi këti shekullit është Kur'ani, libri më i braktisur nga vetë muslimanët, të cilët shumë pak e lexojnë dhe shumë pak e studiojnë. E goditjet më të mëdha që po ju bëhen njerëzimit janë momentet kur po ju thuhet njerëzve, njeriu do të ndihet rehat nëse ju plotësohen çefët atina. Atëherë komunion rehat, plotësonja çefët se njeriu do të jetë i qetë. Jepi sa ma shumë pasuri, sepse njeriu do të bëhet i mirë. Në fakt, nuk ndodhi kjo. Në fakt, po ndodhe kundërta. Sa ma shumë që po marremi, sa ma shumë që po marrim, ma të egër po bëhemi. Sa ma shumë që po kemi, ma pa dignitet po jetojmë. Sa ma shumë që po kemi, sa ma shumë atë që po e kemi, po e shfrytëzojmë në ata që e hidhron Zotin, që e lëndon zemrën ton, të familjarëve ton dhe të njerëzve në përgjithësi. Të doshurit e mi, sot nuk vuajmë për ushqim, ne sot vuajmë për të ditë si hahet ushqimi, ne nuk vuajmë sot për rroba, mirë po ne sot vuajmë se si ti veshim këto rroba. Është humb sensi i arsyes. Sot në këto ditë me vap të verës nuk mujna me dalluan as studentën, as mësusën. As mësusën nga studentja e as nxënësën nga mësusja. Sot nuk mujna me dalluan as nonën nga e bija e as bijën nga vajza, nga nëna e ti. Sa e saj, neve sot nuk mujna me dalluan as punëtorën e as anvisjen. Kanë qëturje, ne nuk mujna me edalu sot as intelektualen, as jo intelektualen, as të punësuarën e as të papunësuarën me veshjen e qëtur që po e bëjnë. Ne kemi para, por zdim si ta përdorim atë sot. Neve kemi tokë, por zdim se si ta punojmë atë. Neve njerëzit ka përplat njerëz që rrëthohet, mirë po nuk po din se si me usjelën me to. E krejt në fund, nëse një njeri përdor Kur'anin si udhëzus në jetën e vetë, profetin alayhi salam si model të jetës e ti, pasha madhnin e Zotit, këti njeriu i ka hije ecja e ti, ndeja e ti, biseda e ti, heshtja e ti, veshja e tina, komoditeti i tina, gjithë shka i kohije nëse e ka Kur'anin për udhëzus të vetë dhe nëse e ka profetin Muhammed alayhi salatu wa salam për model të jetës e tina. Allahu na përdor për hajër dhe për të mirë. Allahu na i bëf të kjartë qëllimin për çka jemi këtu e neve ta shfrytëzojmë këtë qëllim se vetëm atëherë e kemi kry misionin e të qenurit njeri në sipërfaqen e kësaj toke. Elhamdulillahi rabbil alamin.